Përshëndetje. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë sot ka paraqitur tre akte në Këshillin e Ministrave, dy prej të cilave shpronësime, të cilat ndihmojnë në ecurinë më të shpejtë projekteve në qendrat e qyteteve për programin e rilindjes urbane, ndërkohë që akti më i rëndësishëm për ditën e sotme ishte projekt vendimi për miratimin e programit shtetëror të sigurisë në operim të aviacionit civil, që ka si objekt rritjen e sigurisë në aviacion, që është një nga fushat më të rëndësishme. Dhe ashtu si që jeni ndjeni, Shqipëria në tre vitet e fundit ka bërë një hap kualitativ të jashtëzakonshëm në aviacionin civil, duke nisur me ndërtimin e aeroportit Kuksit, tashmë i cili prej kohësh është operacional, dhe siç keni ndjekur dhe javën e fundit, kompania Wizz Air është angazhuar që së bashku me kompanitë e tjera të riskedulën, duke nisur nga data 1 maj me 4 fluturime të tjera në destinacione të ndryshme, duke e bërë kështu aeroportin e Kuksit totalisht funksional dhe duke e bërë një konkurent të pastër të aeroportit të Tiranës dhe si rjedhoi uljen e çmimeve të biletave që sot po t'i referohemi destinacionit të Londrës, dikur me një kosto për 700 euro, sot qytetarët shqiptarë dhe ata të huaj mund fluturojnë drejt Britanisë vetëm me 70 euro dhe më pak. Ndërkohë gjithashtu nisja e kantierit në aeroportin e Vlorës është një hap shumë i rëndësishëm për aviacionin ton, por që pa dyshim ndikon të gjitha projekte turistike që qeveria ka nisur përsa i përket zonës së Rivierës Jugore. Aeroporti Vlorës dhe tuneli Llogaras janë dy element infrastrukturor me rëndësi të veçantë për rritjen ekonomike jo vetëm të zonës së Jugut, por të gjithë Shqipërisë. Po kështu Air Albania apo të gjitha kompanitë e tjera ajrore, të cilat janë shtuar listës së fluturimeve në Europë po edhe në kontinentet tjera nga aeroporti i Tiranës, janë një zhvillim shumë i rëndësishëm, duke bashkangjitur këtu dhe të gjithë investimet që kanë nisur tashmë në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës për të përfunduar me ndërtimin e terminalit të ri edhe të pistës e cila do të shtohet në metra për të akomoduar të gjitha fluturimet transoqeanike. Pra, programi VKM-ja që përfshin programin e rritjes sigurisë ajrore sot do të jap mundësi autoritetit aviacionit civil që të ndjek nga afër dhe me përgjegjësi të plot të gjithë operatorët që ofrojnë shërbimet e aviacionit civil për t'i pasur ata të monitoruar dhe për të dhënë edhe penaltitë e duhura në rastet kur siguria ajrore shkelet. Faleminderit. Pyetje. Greta Bullari, televizioni MCN. Zonja Ministre, një ditë më parë, MCN ka publikuar një dokument që tregon se kompania e Muhammed Alabar, pra që është prezentuar dhe investitori i projektit të portit të Durrësit, ka shitur aksionet në një tjetër kompani fantazm dhe në fakt ka qenë qendra kombëtare e biznesit ajo e cila ka refuzuar të regjistrojë për shkak se nuk dihet nga vjen dhe kush e zotëron këtë kompani. Keni një koment, zonja ministre, në lidhje me këtë transakcion, duke qenë se ky projekt arrin shifrën e të paktën 2 miliard dollarësh dhe do të përfshi 85 hektar tokë shtetërore në këtë rast? Atëherë e para, kompania, si që e dini, statusin e investitorit strategjike ka marrë nga AIDA, kështu që pyetja duhet të drejtohet AIDA-s, në qoftë se ju keni interes, se nuk është një pyetje që bëhet dhe shpjegohet në 2 minuta. Megjithatë, për qartësinë tuaj, nesër në seancën parlamentare ka një interpelancë të kërkuar nga deputeti Xhaferi, kështu që unë do jap gjitha përgjigjet dhe ju mund të ndihni për të pasur detaje mbi çështjen. Për sa i përket fantazëm apo jo fantazëm, kjo është diçka që e thoni ju apo që e thot opozita. Unë them që duhet të thelloheni në dokumentat dhe lëvizjet transakcionet në gjithë kompanive janë normale, përsa ko ato përfshien dhe kanë akte ligjore. Kështu që unë besoj që nesër do t'i merrni të gjitha përgjigjet gjatë seancës parlamentare. Rugova Dunisha, Fax News. Zonja Ministre, në kuadër të urnazës së re të zgjerimit dhe devijimit të saj, do të preken rreth 100 banesa në zonën e Paskuqanit. Banorët janë ngritur në protesta sepse nuk kanë asnjë dokument, nuk kanë asnjë marrëveshje me qeverinë për shpronësimin dhe kompensimin e metrave katror që do ju merr në këtë kuadër. Keni një përgjigje për banorët? Atëre, e para, fjala devijim nuk e kuptova nga doli, sepse pyetja u bë edhe duke dhënë
projektin e UNAZ-s dhe devijimin. Që kur e bëni pyetjen, e bëni në një mënyrë e parashtroni këtë pyetje, në një mënyrë jo të drejtë që i krijon atyre banorve që me të drejtë janë shqetësuar, sepse flitet për shtëpitë e tyre, për banesat, për mundin që i ka ndërtuar. Kështu që mos e ndërtoni fjalin gabim për t'i hedhur benzin zjarit. Nuk ka një devijim. Ky është një projekt i vitit 86 dhe ka qenë një draft projekt, një ide projekt quhet nga inxhinierët e ARSH-s. Shikoj edhe opozitën që shpeshherë fillon edhe përdor jo është ndryshuar projekti disa herë, jo është çuar aty ku duhet, aty ku s'duhet. Të gjithë banorët e Paskuqanit apo të gjithë banorët e zonës Veri Lindore nuk kanë ndonjë kontakt të veçantë me qeverinë. Pra, qeveria nuk e ka ndryshuar ndonjëherë gjurmën për të favorizuar dikë apo për të mos favorizuar dikë. Për sa i përket programit, me shumë të drejtë banorët kanë pyetje dhe këto pyetje do marrin përgjigje nga aktet ligjore që do të kalojnë në Këshillin e Ministrave për t'i akomoduar. Kjo qeveri është ajo që ka ndërtuar mira banesa për të pastrehet nga tërmeti. Kështu që nuk do ndodh që të ngel askush në rrugë, qoftë ata që janë legalizuar dhe qoftë ata që janë palegalizuar. Nuk bëhet fjalë për 100 banesa, bëhet fjalë për 654 banesa, të cilët janë të legalizuar një pjesë e tyre dhe do trajtohen sipas ligjit, dhe pjesa tjetër që janë të palegalizuar, ne sot po punojmë për një instrument i cili do të akomodojë të gjitha ato familje të cilat preken nga projekti. Nuk besoj që dikush nga ju ka një mendim të ndryshëm që projektet tilla që janë në të mirë të publikut, nuk duhet të zhvillohen. Pra, të gjithë banorët që kanë ndërtuar në zonë, nëse ju shkoni flisni me ta, të gjithë e din që aty do të kalonte UNAZ-a pasi projekti është shumë i vjetër. Megjithatë, kanë marrë riskun për të ndërtuar disa më larg gjurmës, disa pranë gjurmës, por e rëndësishme është që qeveria e Ramës do të marrë gjithë masat dhe askush nuk do të mbetet pa banesë. Faleminderit. Përshëndetje. Këshilli i Ministrave miratoi sot planin kombëtar për integrimin evropian 2022-2024. Është një dokument shumë i rëndësishëm që përbën një prej instrumentave më të rëndësishëm, do të thosha, për sa i përket planifikimit dhe monitorimit të gjitha detyrimeve që rrjedhin nga marrëveshja e stabilizim asociimit, por edhe nga procesi i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Plani ka një objektiv të dyfisht, spari ai shërben si instrument i planifikimet të detyrimeve të lindura nga marrëveshja e stabilizim asociimit që përcaktojnë detyrimin e Shqipërisë për të parafruar legjislacionin e saj kombëtar me atë të Bashkimit Evropian në përputhje me afatet e përcaktuara nga marrëveshja e stabilizim asociimit, dhe së dyti ky plan bazuar në marrjen e statusit të vendit kandidat në qershor të vitit 2014 ka si piksynim final përafrimin e plot të legjislacionit shqiptar me aki të Bashkimit Evropian si një nga kriteret e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Patjetër që ky është një vit shumë i rëndësishëm për Shqipërinë sa i takon rrugtimit saj drejt Bashkimit Evropian, kur presim që Bashkimi Evropian ta zgjidhë ngërçin që ka mbajtur peng Shqipërinë duke mos marr hapjen e negociatave të premtuara gjatë vitit 2021, patjetër që ne po bëjmë dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka që kemi marrë përsipër, pikëspari për europianizimin e vendit, por edhe për të avancuar në procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përshëndetje zonja ministre, Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Pritet me mjaft interes se çfarë do të përmbaj projekt rezoluta që do të hartojë Shqipëria sa i përket konfliktit ruso-ukrainas, duke patur parasysh se ne jemi një vend jo i përhershëm në Këshillin e Sigurimit. Faleminderit. Nuk jemi ende në atë fazë, nuk ka ende projekt rezoluta të draftuara që pastaj të marrin miratimin apo përkrajen e vendeve të tjera, qofshin në Këshillin e Sigurimit, qofshin më gjerë ato në Kombet e Bashkuara, por jemi në fazën ku kemi le të themi dakordsuar një bashkëpunim shumë të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të jemi të dyja palët bashkëhartues, duke thelluar një marrëdhënie strategjike, por në këtë rast edhe duke i dhënë Shqipërisë gjithë prestigjin edhe
do të thosha le të themi vizibilitetin për atë që është një vend shumë konstruktiv, një partner i besueshëm, i cili do të luajë një rol shumë aktiv edhe në Këshillin e Sigurimit përgjatë 2 viteve të mandatit saj. Pyetje tjetër? Faleminderit. Përshëndetje. Sot është një lajm shumë i mirë për bujqësinë shqiptare. Kemi miratuar në Këshillin e Ministrave vendimin për skemën mbështetëse të vitit 2022. Është një skemë e cila do të mbështesë bujqësinë shqiptare për rritjen e produktivitetit, rritjen e konkurrueshmërisë, rritjen e tregjeve ku fermerët tanë mund të grumbullojnë produktin e tyre, për të forcuar flotën e peshkimit në Shqipëri. Një skemë mbështetëse e cila do të zjeroj gamën e përfituesve të skemës së naftës, e cila do të ulë kostot e prodhimit për fermerët tanë. Gjithashtu, do të mbështes certifikimin organik, do të mbështes produktet e bimve medicinale, të cilat rezultojnë në eksportet të zjeruara për bujqësinë shqiptare, do të mbështes bletarin për të reduktuar edhe njëherë kostot prodhuese, dhe gjithashtu në bashkëpunim me Universitetin Bujqësor të Tiranës kemi mundësuar një skemë kombëtare gjithashtu informimi ku ne do të certifikojmë dijen dhe transferimin e dijes dhe të teknologjisë në fermat shqiptare. Ju faleminderit. Mirëdita, sot kemi lajme të mira edhe në fushën e arsimit. Konkretisht me një nga vendimet e Këshillit Ministrave që miratuam sot, ne synojmë që të minimizojmë disa problematika të mbartura në vite që lidhen me shërbimin e transportit të nxënësve dhe të punonjësve të sistemit të arsimit parauniversitar. Shërbim në fakt i cili pikërisht për shkak të vlerës së ulës të biletave nuk ka mundur dot të realizohet në shumë nga zonat rurale të largëta në vendin tonë. Atëherë konkretisht, lajmi i parë i mirë lidhet me një bonus prej 50% mbi çmimin e indeksuar të biletës për nxënësit. Është një ndryshim që patjetër do të sjell përmirësim në shërbimin e transportit, sidomos në këto zonat largëta ku mungojnë linjat. Sepse çmimi i biletës ka qenë aq i ulët sa që operatorët që ofrojnë shërbimin e transportit nuk kanë shfaqur interes dhe ky shërbim mungonte për nxënësit tanë. Ndërkohë, lajmi i dytë i mirë vjen edhe për punonjësit e sistemit arsimor, sepse ne me këtë vendim kemi zgjeruar gamën e përfituesve. Deri më tani nga shërbimi transportit përfitonin vetëm mësuesit dhe drejtuesit apo nëndrejtorët e shkollave, ndërkohë që punonjësit e shërbimit psikosocial dhe oficerët e sigurisë nuk përfitonin shërbimin e transportit. Me këtë vendim dhe ata do të jenë përfitues, sepse natyrisht që kontributi i tyre është shumë i rëndësishëm në shkollat tona për të luftuar fenomene të ndryshme sociale që fatkeqësisht janë ekzistente. E rëndësishme është të theksojmë që ndryshimet që sjell VKM-ja sot, sidomos për sa i takon transportit të nxënësve, 50% rritja e çmimit të biletës, rimbursimit më saktë themi, të çmimit të biletës, do të na ndihmoj edhe për të reduktuar numrin e nxënësve që mësojnë në klasa kolektive. Sepse çfarë na ka ndodhur në këto vite? Ne gjithmonë, edhe pse e kemi përgjysmuar numrin e nxënësve që mësojnë klasa kolektive, për fat keq akoma kemi nxënës në këto klasa, sepse pavarësisht se ne kemi dashur t'i përqëndrojmë drejt shkollave kryesore, shkolla me kushte normale, shkolla ku mësohet me mësues të profilit, për shkak të mungesës së transportit ne nuk i sillnim, nuk i përqëndronim dot këta nxënës në shkollat normale. Kështu që prandaj ky vendim i Këshillit Ministrave që miratuam sot do të sjellë patjetër një ndryshim, sidomos për sa i takon cilësisë së arsimit në zonat e largëta, në zonat rurale. Natyrisht vendimi i Këshillit Ministrave sjell edhe detaje dhe përmirësime për sa i takon procedurave apo institucioneve që janë përgjegjëse për të kryer procedurat e prokurimit. Ne në javët në vazhdim do të jemi të fokusuar te ky proces në mënyrë që në të gjitha zonat të mund të realizojmë shërbimin për nxënësit dhe punonjësit e sistemit të arsimit parauniversitar. Faleminderit. Zonja Ministre Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar.
është prologaritur në vendimin e qeverisë sa shkostoja financiare që do t'i kushtoj bugjetit të shtetit dhe si po e menaxhon ministria juaj kontrollin që këto para të shkojnë në kohën e duhur tek arsimtarët apo tek nxënësit. Faleminderit. Po, atyre, deri më tani çfarë ndodhte? Ndodhte që për shkak se operatorët që ofrojnë shërbimin e transportit nuk kishin interes sepse ky çmim i biletës ishte shumë i ulët. Ndodhte që ne ja dërgonim çdo familje së nxënësve me anë të shërbimit postar, parat që i takonin për këtë shërbim. Por në fakt, qëllimi ynë nuk është që t'i japim parat familjeve, qëllimi ynë është që ai nxënësi të ketë furgonin apo minibusin që ta çojë nga banimi drejt shkollës ku duhet mësoj. Dhe prandaj kjo është një nga mekanizmat që ne kemi kohë në fakt që po e studiojmë si ta zgjidhim këtë problem dhe pikërisht rritja e çmimit, pra ky bonusi prej 50% do të bëjë që operatorët që ofrojnë shërbimin të jenë më të interesuar edhe në ato zona të largëta ku dhe transporti është i vështirë. Kështu që prandaj thashë ne do të fokusohemi shumë tani që drejtoritë e arsimit parauniversitar që janë përgjegjëse për të realizuar procedurat e prokurimit publik, t'i bëjnë në kohën e durë në mënyrë që të gjithë nxënësit dhe punonjësit e sistemit të përfitojnë. Faleminderit.